Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Shikues të nderuar, përshëndetje. Jeni me emisionin Vlerat e Folklorit në televizionin Festina, si gjithherë me emisionin tonë të rregullt çdo të premte. Kësaj radhe për s'dyti jemi në Laçan. Jemi të vlazit prapë edhe këta kryeziu, por jemi në udhën e Sadik Kryeziut. Sadik Kryeziut, po. Sadik Osman Kryeziut, po. Po, e mirë. Sadik, edhe ju t'jerë, mirë se ju gjetëm. Mirë se ke orë, po sa t'jerë. Mirë se ke orë në Konohë Kultur, edhe ne me në temë dhe të vlaznive, po dhe të të lorëve këtu, dhe më thonë të falenderojmë për kontributin tonë që përje për folklorin, si një emision shumë i rëndësishëm për vlerat e folklorit, parasysh se siç e dimë folklori është shpirti i popullit dhe kjo na ka mbajtur gjithmonë edhe në histori tani. Prandaj një falënderim i veçantë shkon për ju edhe për stafin tuaj. Faleminderit gjithherë aty në që kanë punuar edhe na normal që diçka po bojnë në atë kuptimin, më smelon me rrok, thëshin këtu në erë dryshku. Po edhe gjenerata e treja pak a shumë më sinën këtë temë, më dhon pak hapsinë që të prezentohen me kapacitetin apo vlerat e tyne në opinion. Edhe jemi pra njëherë thamë në odën e Sadikut, Sadik Osman Kryeziut, por edhe grupi i këngëtarëve, Vllazit Kryeziut që... Mleçanin. Mleçanin. Po, Mleçan, po. Dihet Mleçan. Ai në dysha, tresha, katërsha, sajnë. Si asë kemi numër, da. Asë kemi numër, da. Nuk kemi numër, vazhdimisht të kemi pas Vllazit Kryeziut Mleçani, kemi mojë që të farë. Ta dy agjallarët e ju. Po, fasdia është, ogja jem tashkamet maj modës e tjertë në randik. Edhe? Delia është i fundit, dhe nja kemë hamdin, po andes në ka orë. Andes, andes, në shtavjen. Ajo është i para fundit, a? Po. A ta bojmë pak bisit me këta agjallarët e tu? Ta një këtëni ka ju. Fazli, profesori, si e? Mirë. Mirë se ju gjetëm? Mirë se ke orë. Familjen e juj? Mirë se ke orë. Ju falemderit për ftesën. Falemderit edhe juve, edhe neve. Hajde të tregona pak, ju kryezi këtu në Mleçan, sa fisen, pak këna spjegu edhe me ata, sa fise, po ju këthejme fisit t'juj kryezi, sa vllaznije, sa... Mleçani është katon i vjetër, ekziston që nga kohë e lartë, për emën më thonë që ka nga emëni Mel, jena tri fise kryesore, jena kryezi, dy mahalli jena, kryezi jenë dy mahalli, si devit, ne jena mahalla e si devitja, si demani, manë si dis, mas brami njerë, thoi për, thoi që ka qenë vetëm tri fise këto ku a ardhët, manë si dija, ka të gjyqë i jonë. Për ka e ka ardhën. E valoj, ka ka ardhën, nuk e di, ka ka ardhën. E ta na i ka pas 4 djem, e jena shumë, jena bohen, parfarsisht jena nga 200 shpije që jena kryzit. 200 shpije? Po, 200 shpije kryzit, dy mahal jena, edhe gasht janë. Mleçani ka traditë lëk për kliorin, pej beve sefes, e kanë vazhdo bete zimejeri me vlasni, edhe këta ta qenë 3 më rëndë që të qenë të... Bravo, bravo, njështë. Mleçanin edhe mështishtin, i ka i njojnë opinionin basë këngëtarëve. Basë këngëtarëve, ma që asë. Sa vlazen ju? Na vlazen e në konë 7, 5, në kanë, nëse, 4 e ndekë edhe 3 e në gjallë, unë jam bajë mohë dhe tash për i këtyne. Kjo është i fundit edhe një vlazë tjetër e kena, jam punë. Në nuk jena këngëtarë, kjo ka pak njën me lojë, po kjo njën ka pak edhe ajë tjetëri, po unë e jo, vetëm unë e nuk njën, edhe me këta djemë të vlaznive, ta kënjën, që të mirë kënjën,
folklor kam qenë. Sa e nikon në bashkari ju, kalabalak, familje, bashkari, që jetu e? Po, bashkari e në konë vëllaja 55, ku e në do mas luptes, atër a konë leziti, maj ma duke, që në Kosovë atë loja, hangë shumë bukë bashkarisht, një sahan. 55 vetë? Po, po, e ke po, po, e ke po, burat e po, dhe në natë 2002, dhe 2002. 2002, e konë njërë, e unë qënë tri sofra, një sofra a konë bukët, një a konë të mire, a gjithë mire dhugër që në konë këta. Po, donë atë matëri atë, bje se vishin edhe mësafer, pa në rrit, mësë konë në ta ose dita, mësë loga një mësafer a konë, e pa mundshme, u dhe gjithë konë e mësafer. E tash, jo, vëlla tash. 55, po, dhe në 2002. Hajde, tregona pak për këta gjeneratat edhe për njerëzit disa që si kanë përjetu atë sene, edhe diku i duket e pamundshme me jetu me një ëmbrellë, si thojnë në fjallën, një kolumë 55 vetë me një familje. Kush ka udhëheqë? Atër të tradita, po. Kush ka udhëheqë me domaqëllak, apo me kule? Atër e konë tradita, e konë pak më nërës, strukturë. Në malë e këna posën 10 shpije, aje ku udhëheqë, nënën e këna posën zëja shpi, sa konë e fort, se nënën më karë nukë ma shumë, babën ka dikë ma herë, nënën e konë se zëja shpi, ku do pësu nënëna, aja ka nënën të në shoqës vlavit malë zë shpi lakin, aja a marrë në të sende, bachet lakë me sende, gratë tjera i kanë bjene, se këna posë rrenë të në shumë, rrenë këna posë në mjëllën, jënë marrë me mjëllën në rrenë, me gatim, me lau, me qeshave, me punë shpija që të sende, ta tjerë vlazni kanë punuën, dikus ka punu vla, bave tia kanë Gjermani, ta tjerë kanë punu kësade, në për punat private së ti. Kërë do me shku e ti, ose një tjetër të meqt, ose një nusja, ose shpije, kanë do me vetën? Pasi ta ditë ako me vetë zëtën e shpije, sa kanë, dëtëru me thonë, alë bashku me morë me të mirë, ka herë, me sase, ka jo bëjke nërvës, a bërë me morë me të mirë, a u luë, a shka bërë, a bërë me me shku, se nga të gratë në rosin presion, në rosin presion, dhe të keme shku me morë me të mirë, a bërë me shku, hajke hajtë bashkëni, hajtë, kësë hajke më gëzaj shumë, hajke më sre shumë, se tash përrin 4 netë e mi, për para, një natë me nejë shumë, me duke bërë, që të rako, pak, ta sëmë duke të fërët interesant, fërët lëse. A që që në mësu atë, në mësu edhe ti, mësu që atë e ko kalablak. Mi ke mësu. I në akun në kalablak, për si mi ko të një mërë. Po, tradita akon, tradita akon, duke akon shumë e mirë. Ta shvëlloj pak dërën e traditës. Në shëta nuk o bajat me përmen, po realitet. Atër ketë kanë gatu, me dëmonë magjetorët kanë, gratë kanë gatu e, a po? Po, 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 qarë mënë. Të furë nuk e përdojë, vështë nëjë vade nëjë. Valla, vështë nëjë vade nëjë sen, ose... Tejnë sa kila mil, për një ditë, 10 mila ka shkuë 25 kila. Valla, që shtrej ke, në unë adhë shuë që e me këtë që nga zohë, 50 kila për 30 mil i gatu qëmë. E kina posë furën. Po, dhe? Furën e kina posë, në sukur që akon kjo, furën ishtë një shumë bukë, aty i peqin, u bëjnë deshin betë, lezet. Kërështë të hore, kërë i këte. Fura me drumë. Po, fura me drumë akon. Me drumë po kërë i këse ufra aty, bëjnë që një lukë dang, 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 lësër lezet akon. A po? A valoj, po, tash... E mirë, ty të kujtohet që shukona e fjalla lumjaj që e kononën bëqicë. Pse i kanë thonë këtë njerëm, shka pëta mërmenja? Allah, e kërën përdojnë, nështë po jo, valoj, të nja ka posën, morë, me këvish ka posën, nështë i valoj. Nuk ka dalu, kështë akon maj mala, maj vugë, la. A ka mujtë bëqica me do, dikon? Jo, valoj, valoj. Po thëmë të jo, po të njerë. Po këtë lëherë nështë ka mujtë me do. Se bëqica, po dhe në vequ, jenaj tomël, jenaj voj, jenaj dishka, jenaj... Nështë të nëjo që ja konë smut, pak, e kanë do. E kanë do, se... A dhe të le ty? Si ke lovë, po e si thotë ti për të këta tri që për atë kë, njoni tha mëti e kështë rëgë rrëja për para, vëlloj së që njështë në fësinë, pa shatë zëvët e vajhalli për ty. E rogi më lohë këto, ku haverës. A në familje me shkëllon. Po, me shkëllon familje aja, po e rogi burë, po e për porës, me hazë. Ua, me hazë. Ploki, zëtë i shpisë e një të i thoa ja. Gruja e një si ploki, së fja dole. Ku bo sa va, pja donë punë, sa ti që të thua, ti që të thua, ti që të thua. A ti nga këtë sa, pa e dikë nuhe. Ti sa thëtë me shkua të mesë, me që grunë. Pse tha? Qua, sëtë tha. U shumë, ja, ja, sëtë tha qua. Valoj, bo, tha, bo, një të njerë. Se ja të unë, ta, valoj, bo, bo, një të njerë. Njerë, ta manë, ta manë. E dinaj shaka hekë. Po, nërë, manë.
Qa ka hek në dhëmë vetë për i gëmë, po qashtu. Ane, falimderit, qërë edhe këto janë një loj, jo një loj, po janë tradita dhe histori për gjeneratat me ditën. Pa ka shumë se tjetërë kërë e lexojnë libra, tjetërë kërë të njën ty, a tjetërën ty përjetue, ty folë dëshmi të gjalla, shamë dhe bujna, se mas një kohë e dikujnë e i do këtë, dhe laj prale me një fjallë, me gjithë se ato e në konë krejtë vërteta. Kujtoni ju edhe pak të një nga kam të një dhe dishka e nga krejtë. Mani që, mani që, mani që. Dhe një nuk qërë dy ka laj. Ani me dhe, mani që, mani. Ti më thua parë të t'i këqyre misionit, a ku? Po, vëndohoj t'i këqyre. Po, pashat. Shka të përqenë edhe shka? Vabë. Dhe kalëzëm, shka të nervozën në misionit? Ja, nuk më nervozën kështë gjo, po i nëzër, bravo t'ko, si doktorim në këtipi, janë nëzër t'jonja, bravo t'ko. Ja, dhe shka kalëzën, a kone i sen, a bënë se na kena nevoj? Ja, ja, nuk kjo rejtë, ju vëndohoj. Vëndohoj, po, ju vëndohoj. E po, kusht përqen, cëllë e mision, a mund me dalo që t'ka përqyjën ma shumë? Po, që kjo, në dërinë që kështë të bënë shumë mija. Cëllën bërë? Se që to të tahiri. Se më dhe që me janë zërë fjallë të atyjnë për me kalzu për ato, për bo vetë në najtë. Po, e ko një vjetori i vdekjes tahirit. A dhe shesha sa mire në dërë të ti. Po, nërmën e që ata tash pak, të i duhet me shkun da orden, pa shkun. E shkun se ti, e shkun se po s'kish pa dy coba, thot e shkun. Po shka me bo, ta shka kanë qëllu e shkun e bo. A i këthemi pak një pa vëtju. Ej, a i pionerojnë njipa të kalë, më falë që pivejt e kështu më gjatë për. Allah, i në me njipa për ndohet jo mirë për qajshë. Por, shë zhutë mirë, ja, da nervojt, da nervojt. Se jim pak zërshëm na, ne jim pak zërshëm, e këta pasha zhutë, me kanë gjithë, pasha zhutë, pu. Dalë me të konga, të puna ju, i të bashkëpunimi, i paris, për thëmë cilë ja këni fillu, po cilë ja konë iniciator, për me ja fillu kongës, frimzimi për din, më leqan normal. Jo, frimëzimi, dhe më thonë, kemi posë, kanë knu edhe ma herët, dhe thonë, ka knu, ka pak ka knu edhe gjyshi, ka pak ka knu edhe bobem, ka pak shumë nga për dosë, pak të, ka knu edhe trajgjallartë, ka pak bilia, hamdia, e na kemi fillu si fmi, unë me Petritin me vlanë tim që është në Zvicër, këna fillu si fmi, dikon, aja konë dikon 7 vjeqarë, në ti maj molli për Vlaznive, haderan, 9 vjeqarë, kemi fillu me në publik kemi fillu më shfosh dikun, më nikon pas 12 vjetë, a i ka pas 9 vjetë, nuk e këna kënu në dosmën e formë leqam që në kujtuat. Pe atuit kemi fillu pas taj, në ka bashkan gjithë edhe Hoxha, edhe në kallu në Sharki. Qëllë e Hoxha? Hamdija, po së është të përgjë mesin. Edhe unë kallu në Sharki pas e Miro, ato atë dy kanë me qytelia dhe kemi vazhdu dhirin 99, kështu kemi kënu. Bile kemi kënu gjatë luftës, edhe pse e konë luftë, dhe më thonë ka posë nësa ku, kur ne e konë atë pika, ane, pika ushtarake, kur ne kena mujtë, kena knu para ushtarake. Qa është, bravo. E të nëshë, mas luftës, dhe mënë pas vitit, kemi knu ka mësë, në gjitha zonat, dhe mënë, kemi knu në Drenicë, kemi knu në Lapë, kemi knu në Rafshë të Kosovës, kemi knu në Dugajgjenë, kemi knu edhe në Macedoninë dhe Pisanina, kemi knu gjithka, kemi posë një gjizime shumë të furta para luftën, dhe mënë, po janë ndjekë se gjatë furtat sërbë, ku kanë hinë për shpilla, i kanë ndjekë në pjesë. Po ashtu kemi kënuar mas luftët, dhe kemi vazhdu mas luftët. Mirë po në 2002, në i vlau që e përmbena, Petriti shkoj pas taj në Zvicër, edhe cilë e më zbejt, pak aktiviteti. Petritin e përshëndet me gjithë atje. Mirë po kemi vazhdu. Dhe mëhanë 2000 që e përmena ma herët, jenë që të dy kaseta që kemi bënë në filmë. Nalë veç pak që të, më falë lutën, 2000, po, ju për ma ishe menë mirë, 2000, satën që jeni dao. 2002. Ju për mojë shë manë mjerë. Po, hajde me përshkrujnë aja tjetë, si Rini, si Trina, të bashkëllak. Po, hajde me. Tash, masim dërprime këto, pa një pak ma gjanë. Ane, henë ma gjanë. Si familje, dhe ma kemë posë tradit gjithmonë, dhe ma. Një parë, jonë ka qenë si Dimi Leqali, që edhe për mëna ma herët, edhe ka orë, si Hoxha, porës nuk e tha, po për të mëne. Ane, s'ka lidhe. Ka orë pi pagarushë, dhe o priori ati ka qenë pi pagarushë, si Leqali. Si di Roma i kanë thonë, mirë po e ka marrë pititin si di Mleqoni se akon i porin këtë fshatë. I ka pas 4 djemë, djali pori ti ka qenë mënë si dhja, e priordin për tina kemi na. Dhe ma kena pas tradit gjithë mënë të udës. Mirë po edhe masane që me vete me Mjallarot është në Nikola Blako kemi qenë aptu. Njemi mënu me pas një respekt shumë të mirë me ta. Gjithë të gjonë akon shumë e regullë dhe ma thonë, si që tha dhe Hoxha ma herët ka pas ka pos lezet ose ka pos lakmi që që thënë, ka pos misafir shumë, ka pos kena vonë bukë shumë, ka lorë njerë shumë, kem shkëmby për vuja, kena përfitu për vuja të misafirve, për atyne që i kanë ratu. Me një fjallë, u edhe ka qenë në shkullë, ka qenë në fakultetë, se nuk ka pos, unë jam jurist, ashe kom qenë në fakultetë, se sa ne kom kri fakultetë, po u edhe për atë ku, po dhe maherët,
ka qenë dhe më thonë, si ti bërim frimzimi i rujtjes kulturës, i rujtjes traditës, i mishrimit vlerave, edhe ka qenë si frimzim edhe për luftetarët që kanë dalë masanena, edhe për luftën përgjithësi, kështu që ka qenë mirë, nuk me thonë se ka qenë keq. Tash, vështirësi ka pasur, Allah të thejë, ka dhe së, mirë për i kemi të kalu. Sa thmi jeni konë, s'ku një gjeneratë, kështu në bashkallak, sa tri jeni konë? Unë e më konë fëmija i parë për i këtyne, dhe më thonë për i djemëve të fazalarë, pëse baba e më konë i dyti. I dyti. Po, e unë e më konë fëmija i parë, mund kanë lazru pak ma shumë, sa konë dhe emrin e gjyshit. A pua? Sa të po, më kanë morë me të mirë gjekështu, kemë kalu mirë dhe më punë, kemi kry punë, dhe ty rap tona që rakonë, por qyshë me thonë kalabloki akonë e ka pos një vlerën veti, e ka pos një se si cilin një mësu për njëni tjetërin. Edhe kemi morë, edhe kemi dhonë një parformë. Kështu qërë, gjdo gjë ka qenë nivel. Nivel. Kësi tri, ka sa tri nëtë fleshin me një argonë. Tash të jenë ka pak ma herët, mirë po... A ne, i marmendë. Mirë po... Po, kushtet të kemë konë, sigur se të kuptuat, ja, po unë odat kanë qenë. Edhe pidashni jenë konë ato? Odat po, edhe pidashni jenë fakt. Edhe pidashni jenë konë ato? Ka pas mësafer në avishin përshamë një pa, e sa në është të vërtit që kemi fjetë të me një ragan, ose kemi nejtë edhe pas bulu, pa e qashtu. Mirë po, ka qenë leziti shumë i madhe, ka qenë dashnija ma modhe. E kemi mirë prit, e kemi respektu një tjetër, në kështu që jemi konë të knoqë, jemi donë të knoqë. Bravo, bravo. Mune, po ma mërmenja edhe, nuk përdu më një lodhë, për më të vërtet ka qenë knashësie për atë arsyje, mësi ju i keni përjetu e një gjenerat mu mësë flasë për neve, për një gjenerat shumë e rejmë në krasi me neve, për pak kur t'jo një në dhe juve t'jo folë edhe t'jertë, dhe mund paka shumë është një knashësie juja që keni përjetu e. Me vërtet, fakt. Tash me t'a pak bërgjë me të grupin në rritë. Tash dalë me të konga, po, tash dalë me. 2007-ën kom fillu me këta tani pasen, në këna vazhdu me kënu dhe edhe atë kush kej petriti jashtë, mirë po kemi kënu ma me pauza, kërë mi kemë pushema më këtën, në përdasma. Kërë bon të atë jemë, pas taj Arbeni, Lav Arbeni, Argjendi, Drithurin, në kemë gjënë të gjës, edhe kemi fillu me kënu pas taj Masalina në 2007-ën vazhdu dhe meshtë, dhe dritë tash nuk e kemi në alkur dhe jemë një grup i mirë që po na prakraj njerëz, po na doj njerëz, mënohme me si musil një më njerëz, dhe mënë e prasjesëm kongën ashtu qysh na e njim, qysh e kemi përjetu dhe qysh e përjetujnë publik, kështu që besoj që kemi dhonë një angazhëm mirë, po e falendrojmë dhe publikun, po ashtu kemi bashkëpunim mirë me violinista në rrëtë, por me Fadilin. Fadilin, po. Me Fadilin kemi bashkëpunim shumë mirë. Po, ta jetë një vetë më pak të marim. A dalëmi të tekste dalëmi. Po. Hajde. Tekste na... Keni tekste t'juja, shkruni ju... Si melodi, dhe me thonë, i përkushtojnë melodisë Mleçanit. Kong të vjetër e kënëm zakonisht në melodi Mleçanit. Treja, dishka tjetër. Keni kong treja. Kong treja i kemë dykon rrëth 50 tekste treja. Kjuja, kush i ka shkruat? Shumitë i kom shkruane, po kanë shkruat. Ta djemë ka pak, po shumitë i kom bohane. Dë mund pi grupit. Po, pi grupit. Me tekst, me melodi, me krejt. Krejtjen tunët. Shumica e nga të njëzumë, besa këto dy kasetët që njëzumë me këtë me tekse tona, kemë edhe tjera. Shtu që ju kemi shkru dëshmorëve, herojve, Shaban Polozhës, Azan Betës, Nemen Gradicës, Asan Prishtinës, krejtë herojve të vjetër, po edhe herojve të ri që kanë rota në lutën. Dhe kemë kongë për shumë për Pichel Bashin, për Hasir Kryzion, kemë kongë dhe tjera për shumë, kemë kongë për Zëqeri Sufi, Zëqeri Sufi ja konë një familje në Gjurgjevik, ja konë doja i babgjyshit. Edhe ati ja kanë djekë 33 dhe ma në vitin 1918, ako bashkë luftori Azambetis. I kajt? I Gjurgjevikët malë. A i Gjurgjevikët, po. Kështu që kemë qitë kongë për shumë njërë, ta shtu një përme një krejtë më rallë, mirë po kemë bo shumë kongë, cilat jenë mirë pritë publikë. Bravo, bravo. Kështu? Albumet, pishohë me pak, do... Kaseta po, që i fokusën të mëja? Ose pilon këtu? Fokusën. Këtu e në para luftës apo mas luftës? Jo, këtu e në mas luftës. Mas luftës i kemi bote kë studia polifonia të kompozitorin e më Krasnici. Edhe kemi posi bashkëpunim shumë të mirë me ta. Edhe me do të noqëm me punimin e tyre. Ta që këtë kuhë në rejtë, ta që mu me dollin e internetit s'kin, ju ka hub vlera pak kaseta, ta që nuk përshpenzojmë dhe shumë kaseta. Normal, normal. Mirë, po kemë ta shumë video në YouTube, në... E kështu, dhe ma kemë shumë, mi të zikë. Pjesë morja në festivalin, këso... Kemi morë pjesë në festivalin, kemi morë pjesë në festivalin.
jena mirë prit, dhe më kemë edhe mirë, ju e kemë edhe qëmime, po ma shumë dhe me thonë, ma shumë nuk i kemi apë, qysh me thonë, kemi marë pjesë vishë kur kemi qenë ftu, se jemi pak edhe me punë, pak dëzonë në shtu, mirë po ku do që kemi shku, ku do që kemi shku, dhe me thonë, kemi kalu mirë. Keni kalu, bravo. Ti jenë në Sharkin? Po. Arë bëjnë është qëtëli, dritunin qëtëli, Argjendin në premë, ka i heresisëm. Kënë që të li, Argjendin. Ti punën? Unë e kom punu gjithë kasëja, po tash më mëndani që më gjikot apilit. Gjikot apilit. Arbeni? Arbeni punën në bongë në Malishevë. Argjendin punën PEI. PEI? Kompani po të sigurimeve. Drituri punën kështu me punë tjera që mirën, do më me stafe me kështu. Kështu që gjithë punojmë. Unë tjera? Menajim stofi. A përshë? Po. Ta një bat, a për të brejtë cikore? Po, po përsa. Po për qa zhote, një pa jo, po për më dhe. Beca po që për dy lozi që i kam jashtë. Petriti është në Zvicër, që i përmena ma erët. Bravo. Edhe e falen në rëmë. Sa vazin e krejt? Pesta jemi. Mashallah. Po edhe një rëmëzin e kemi në Gjermani. Edhe ta dy. Sa shpini po për pesta? Sa Shtatë vazni dhe këta, rejtë, një mështë. Një lodgje. A vishë një bobe, kënë posë pej bobe, si në vonë. Një lodgje. Taj bobe, ka posë një vlopë, a ka posë Shqipni, e stane në, i ka posë a 7 djemë, stane stotë, na që su e në vitë. 7 djemë, e... Po. Qika he gjarë? Ja, i s'ka posë, i qika e vishë djemë. Vishë 7 djemë. Vishë 7 djemë i ka posë, 7 djemë, a kanë bajromi majmo, dhe a kanë asmoni bobe t'i gjithë, i gani një akonë. I te ke permanent, Ramadoni, une, a jam dhja dhe dhja sotë, s'kena pas mua të rejtë. Dhe lija ma i voglje? Ma i voglje dhe lija. E kështë, në jenë aftu një mahalë të që nga bëmë. Një borin e malë i traditës, edhe shkam në tregu, po edhe shkam një pytë, pas ka... Dhe lija ka jam në Delimonit, djallit Mansidis. Po, që di gjyshit, po, mi pa është rronë kërqu. Dëmoni ka ta shëgjim e me Delimonit. Kërqu? Po, kërqu. Gjatë vitit 1913. Kone brigadë shqiptare. 1913, është rronë me forcët bulgare dhe mama tjena. Qashtu? E ka emrin e tinda, vi dorë thamë me thonë se... Bravo, emrin e tinda. Si tra shëgjim. Tash, edhe ti uët, prikurit e mani men që keni pasë uët a vërgur? Bravo, dhe ku së vetë O, da të nga kohën të pej mansit, rrenë. Kanë posë moni, babë gjyshi, kata gjyshi. Shpe kanë thonë në ta pleshte ju, kush kanë anë këtë figura, kush kanë hi, kush kanë dalë, në oda. Po, se pas borime gojore, ta shansë të vërtet, dojnë që Alipas Gusinja ku a ardhë, a dalë Alipas Gusinja gjitha kohën, po theqës i Gusinjës, a dalë me sheti se vilajet i Kosovës njera kone kodër të vilajet i Shkodrës, pjesë e shkurë të sakon e erë, edhe a dollën, a dollën me shqititën, a dollën edhe s'ka posë ku me hongë e bërë, ka kanë tonë njëtë, ma në sidi s'ka hongë e bërë, a di bërë në sinë. Do më hongë e da? Po, e ma në sidi. Sidi më leqërën, ma në sidi, ma unë e hongë gjallitina. Gjallitina, a i sidi e hongë ma plakë? Ma plakë, ma në sidi e hongë. Po, po, dhe një institucion i madhe i kombi tonë. Për zdo në gjarje, për zdo për tra ditë, për... Unë me ta thona një insert nëse t'interesen për emision, thuhet aty që se përpore kanë pjek bukën, t'i dishe kanë pjek bukën grotë, dhe me thonë mirë po është problemi se i ka interesu ati Alipas Gusis që është pjek buka, se e buka ku ka ardhë aty në sufrë, ka ardhë pa hi, edhe pa kur farë shenjet të gacave, edhe ka thonë që është pjek kjo bukë. Pa qere. Po, i ka interesu. Edhe ku e kanë shpjegu masanena si buka e kanë marë petën, e kanë pështjel bukën, masanena e kanë qitë në goca dhe kanë pikë. Edhe në këtë formë dhe mëve ka rujt... Petën e brumit. Oh, petën e brumit. E kemë pështjel bukën. Po, edhe kemë një me për plezve, dhe mëve si aty ka thonë Alipas Gusinja që buka e si dim leqarit, në atë ku është e shkru me në dirë stamullë. Bile na kemë edhe i kongë për të... Dirë stam Edhe kafja e bazë dhareve, së të dyja i ka përmendëm, e bazë dhareve është në dhareve, dhe me thonë në me që kemë ata, që të dy sene jenë konë përmendë në kohë. Ka prodhu kafja e mirë? Jus, ka prodhu, për e ka qitë kafën e mirë, se ja ka lirë të kafja e mirë e bazë dhareve, dhe buka e mirë si dim lecionet, që në shkrumëve në dirë së të mundë, kështu ka thonë. Ta shë ju e keni bo një tekst? Po e kemë një tekst për Delimone, një kongë për Delimone, në kemë, po aty përmendët edhe që kja story. Bravo, tash.
Dele. Alo, dele. Jalo më rarëm. Nga të orë thatë? Po, po. Ta për ishë që shtë ushte. Në një u përpallë, lojë. Që shtë ushte? Aj, po, është parëndirë. O, për tjerë shumë. Zotë të dhosh lera në rëzi, se ma mojnë janë. Tome shumë. Parëndirë. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dyer dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pullë të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plast.
Para se me përfundu emisionin, ta falenderojmë sponsorin toni, cili gjithere na mbështet me i realizu këto emisione, Bajram Aslonej nga Pozhari i Deçanit, faleminderit shumë, me firmin e ti Balkan Food në Gjermani, në Austri dhe gjithkon i sjell aromë mërgjimtarve, aromë vendinjës me produkte dhe pije cilat i eksporton në Gjermani e Zvicerat. Faleminderit Bajram shumë. Dele, që shkema abeti kër i kalzove vlavet Fazlijes për që një ne pa kushtë kanë. O, po, që shke? Po që e të ona e që më thashtë që më avqua të për vdo. Fazlija? Dhe thashtë popi, thëmë grupë, që ka prej kofë, thë, po ti kushtëm këtu për kofë me? Po, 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 Lave i sati kjo? Kjo është i para mije, kjo është i 5, i 6, i unë i 7, aj i 5. Po, mashallah. Mashallah, po për shto kështu sonë se është të të marishirë, po, po. Kjo punën bongë depë që të? Ju krejnë bongë. Krejnë bongë ka brejnë. Po, ma e prajnë brejnë. Jo, bojnë një reklamë të keqë se më nënë algë që kini para laj. Po, i. Sadek, palim derit, me interesej të kompët. Po. Edhe njerë po këthejna. Kongët ekskluzivisht sa në të kene shkue këtë në përtoarë dhe në tekste dhe në melodit jujat. Po. Ju i keni bëhë krejt. Krejt. Me tekste me melodit. Edhe tekste dhe melodit këtë i një mëna. Mësë mi o marë më sysh. Një angazhimi mirë i ju në këtë drejtim. Po, një nga mënu me punu vëzim, tash, në që që thash edhe ma herët, kur bisedu ma herët dhe ma honë, jemi frimzu për shumë stot, për shumë në gjarëve që ka ndodhë dhe kemi mënu mja për shtot tekstet. Po, një grupë nuk okon letë, veç sonë të shka iknut kam... Mi 50, i kemi për sonë të iknut më gjikon 12 a 13. Pra, jeni shamull në këtë drejtim. Farndeje që po thukë, farndeje. Jeni shamull, po, pa punë s'ka kur gja. Në vërtit. Jo veç fjallë. Në vërtit. Ta është përna të rego pak në fund edhe për këtë librin. Po, për menëm por dushin, dhe me thonë, është doja, dhe me thonë, i gjyshit tëmë. Po, i kajt? O, i gjyshivikut ma. I gjyshivikut ma, po, thamë. E thamë, e përmenu masakrën që shërbon vitin 1913, edhe këtu fletë këj libër i autorit Valdet Berisha dhe Salima Mollaku, dhe këtë që kanë po. Muna me ja prezentu të kamerës. Kamera, po. Edhe këtu... Edhe këtu fletë, dhe me thonë, për historinë e familjes tuën, faqe 36, dhe me fletë për gjyshin, sa dhe po që 17, edhe fletë për historinë, dhe më kush akonë Mansidia, kush është Fazlimoni pëstaj, fletë për Delimonin që tha maherët që vronë Kërqovutje, edhe fletë përgjësi për historinë e familjes tonë. Dhe më është një liber që përbën nga këta dy autur, njën e pëjtyrë është i ndjirëta, që i falenderujmë, po është një kontributi ma për sakrificën që kemi përgjësi gjatë të shërët. Bravo, dhe të Urë me një histori të parëve t'ju. Kjo është foto e zëqërisë të dukshit. Po, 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 bravo. Ka qenë bashkë lëftore e zëmbitis. Falimderit në gjitha. Falimderit Muhabet, falimderit liftari, zëtë edhe dhe qërë. Falimderit Gjushi, falimderit edhe për juve. Falimderit për pritje, edhe falimderit edhe për familjes t'ju. Këndë e keni në gurbet, mëni me përshëndet. Falimderit shumë, respekt. Po, normalisht i përshëndesin, do më të kemë disa moshkujnë në grëbet, po kemë Petritin, e kemë Laun Petritin, Remzin, e kemë Shkelzinin, Jetë Mirin, e tjërë, edhe si me pje, dhe që kemë gjithi përshëndes edhe i rejtët kemi, po këj Ramazan tjetë shumë i letë, kushe i nënë, kështu që përshëndeti për gjithë. Pra që i kusë të ndërum, besoj se keni mundat knoqën me emisionën cilën e realizum në vodën e Sadik Kryziut, në Leçan. Faleminderit edhe një herë dhe miru pafshëm në emisionin e radhës. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte.
Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngroh shtëpin dhe nuk le të ftohtin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.